Ebu Hureira, Allahu qofti knaqur me të, transmeton se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Vërtet Allahu është i mirë dhe nuk pranon vetëm se veprat mira. Ai i ka urdhëruar besimtarët, ashtu si kurse i pati urdhëruar të dërguarit. Allahu i madhëruar thot: O ju të dërguar, hani gjërat e mira, halal, dhe punoni mirë. Gjithashtu ka thënë: O ju që besoni, hani gjërat e mira, halal, të cilat ua kemi dhënë. Më pas, profeti paqja qoftë mbi të, përmendi njëri i cili udhtoi shumë me flokë të shprishura, i pakreur, e të plurosura, e që drejton të duart nga qielli duke thënë: O Zot, o Zot, në një kohë kur është ushqyer me haram, ka pirë haram, është veshur me haram dhe ka punuar me haram. Një njeriu të tillë, si mund t'i pranohet lutje? Ali bin Ebi Talibi, Allahu qofti knaqur me të, nipi dhe trëndafili i të dërguarit Allahut paqja qoftë mbi të transmeton duke thënë: Kam mbajtur mend nga i dërguari Allahut, se ai ka thënë: Lëre atë që të duket e dyshimt, qoftë Allah apo haram, e dobishme apo e dëmshme, dhe pranoje atë që nuk të duket e dyshimt. Ebu Hureira, Allahu qofti knaqur me të, transmeton se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Një prej cilësive të mira të një besimtari musliman është kur nuk ndërhyn në atë që nuk i intereson. Ebu Hamza Enes bin Malik, Allahu qofti knaqur me të, shërbëtori të dërguarit Allahut, transmeton se profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: Askush nga ju nuk beson derisa të dëshirojë për vëllain e tij atë që dëshiron për vete. Ebu Hureira, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmeton se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Kush beson Allahun dhe ditën e fundit, nëse do të flas, le të flas mirë, ose në të kundërt le të hesht. Kush beson Allahun dhe ditën e fundit, duhet të respektojë fqinjin e tij. Kush beson Allahun dhe ditën e fundit, duhet të respektojë musafirin e tij. Ebu Hureira, Allahu qofti kënaqur me të, transmeton se një burr erdhi tek profeti, paqja qoftë mbi të, dhe i tha: Më këshillo. I dërguari Allahut tha: Mos u zemëro. Ai e përsëriti disa herë kërkesën e tij, ndërsa i dërguari Allahut i përgjigjej: Mos u zemëro. Jundub bin Junadeh dhe Muadhi bin Jebeli, Allahu qofti kënaqur me të gjithë, transmetojnë se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Friksoju Allahut kudo që të jesh, të keqen pasoje me një të mirë, me qëllim që ta fshijë atë të keqen, dhe me njerëzit sillu me moral të mirë. Ebu Abbas Abdullah bin Abasi, Allahu qofti kënaqur me të, transmeton duke thënë: Një ditë po qëndroja pas pejgamberit, paqja qoftë mbi të, dhe ai më tha: O djalosh, do të të mësoj disa fjalë. Sille ndërmend Allahun, sepse ai do të ruaj ty. Kije ndërmend Allahun, dhe atë do të gjesh para teje, do të mbroj dhe do të ndihmoj. Kur të kërkosh diçka, kërkoje nga Zoti, e nëse kërkon ndihmë, atëre kërkon nga Zoti. Dije se sikur i tër populli të mblidhet për të të ndihmuar në diçka, nuk do të mund të të ndihmonin dot përveç asaj që të ka përcaktuar Allahu. Por edhe sikur të mblidheshin për të të dëmtuar, ata nuk do të dëmtonin aq sa Allahu e ka përcaktuar. Lapsat
për shënimin e përcaktimeve janë ngritur dhe faqet e shkrimit janë tharë. Ndërsa në një transmetim tjetër të këtij hadithi, shënohen edhe këto fjalë: Sillë ndërmend Allahun, do ta gjesh përpara teje. Njihe Allahun duke respektuar kur je në bollëk, në mënyrë që ai të të njohë me ndihmën e tij kur je në vështirësi. Dije se ajo prej të cilës ke shpëtuar, nuk do të mund të të godiste dhe për asaj që je goditur, nuk do të kishe mundësi të shpëtoje. Dije se fitoria arrihet me durim, ndërsa suksesi me mundim dhe pas vështirësive vjen lehtësimi. Ebu Mesud, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmeton se i dërguari Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Prej fjalëve të urta që bota ka mbajtur mend nga predikimet e profetëve të mëparshëm është: Kur nuk ke turp, bëj ç'të duash. Sipas Ebu Amrit e po ashtu dhe sipas disa të tjerëve si Ebu Amrete Sufjan bin Abdillah, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmetohet: Një herë i thash profetit: O i dërguari i Allahut, më thuaj diçka për Islamin që të mos kem nevojë të pyes në një tjetër pas teje. Profeti, paqja qoftë mbi të, u përgjigj: Thuaj, i besova Allahut, e më pas vijo, qëndro në këtë rrugë.